Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kampioni botëror në boks, Robin Krasniqi është bërë baba për herë të parë. Bashkëshortja e tij, Marigona, ka sjellë në jetë një djalë. Modelja një orë dhe boksir shqiptar muaj më parë janë martuar në një dasmë madhështore. Çifti jetojnë në Gjermani dhe me shumë gjas, fëmia erdhi në jetë atje. Nuk do ngjerë gjë tjetër veç se të shijojmë pamjet e të përsalindurit dhe t'i urojmë jetë të gjatë dhe të bëhet si baba i tij, boksier që na ka bërë shumë krenar.